Do të shkojnë një tjetër lidhje të drejtë për drejtë, të tjera zhvillime vjen nga kampi I të majtës, nga kampi I mazhorancës, ka mision ekonomi, jemi më pak se sa 2 muaj nga zgjedhjet e 25 prillit tashmë dhe Partia Socialiste ka vendosur të bëjë ndryshime në reformën në drejtësi. Nuk janë pak, janë 10 amendamentet firmosura nga Ulsimania, Klotida Ferati, Adnor Shameti dhe deputet të tjerë që janë edhe pjesë e komisionit të ligjeve në Parlamentin e Shqipërisë, gjithmonë Partia Socialiste. Esiona, të përshëndes. Arsyetimi I dhënë për këto amendamente së pari dhe ku janë të fokusuara ndryshimet më të mëdha? Mazhoranca socialiste synon që siç ju e that rreth 50 ditë përpara zgjedhjeve të ndryshoi të paktën 8 ligjet kryesore të reformës në drejtësi, sipas komunikimeve që ne kemi pasur me deputet propozues bëhet fjalë për të korrigjuar disa çështje që nuk kanë funksionuar siç duhet që nga viti 2016 që miratoi reforma në drejtësi deri më tani, sipas deputetëve propozues që janë Ulsimania, Adnor Shameti, Alketi Hyseni dhe Klotilda Ferhati bëhet fjalë për një marrëveshje të koordinuar me partnerë ndërkombëtar që kanë qenë bashkërëndues të reformës në drejtësi, si pas tyre ndryshimet janë kryesisht teknike dhe synohet të miratohet nga ky parlament, pra nga kjo legislatur dhe jo nga parlamenti I ri që mund të zgjidhet në 25 prill. Si pas argumenteve kryesore që ta na japin ne, kanë bëjnë me disa çështje që për shembull spaku do të mund të kufizohet puna duke mos e lejuar që spaku të merret me çështje minore si korrupsioni I nivelit të ulët, siç kemi parë çështje të politikës të korruptuara po rasteve shumë të vogla të korrupsionit 10 apo 20 mijë lekësh që spaku për shkak të ata ishin zyrtar publik detyrohej që t'i kishte në kompetencë të tij duke mos u marrë me të vërtet, duke mos patur kohë të merrej me çështje të mëdha kriminale apo korrupsionit nivelit shumë të lartë. Dhe me këto korrigjime spak merre vetëm me zyrtar të lartë dhe jo më çdo lloj zyrtari. Po ashtu një propozim tjetër ka të bëjë me ndryshimin e procedurave se si do të shqyrtohen dosjet në gjykatën e lartë, pasi është një gjykatë që prej vitesh nuk ka funksionuar pasi u zbraz nga procesi I vettingut dhe tashmë këto ndryshime në reformën e drejtësisë synojnë që në gjykatën e lartë disa dosje të përpunohen më shpejt, të zhbllokohen disa procedura burokratike në mënyrë që shqiptarët të marrin drejtësi sa më shpejt. Gjithsesi, kur u miratuan vitin 2016 këto ligje ishin konsensuale në mënyrë të vazhdueshme, ato janë prekur për arsye të ndryshme. Por në këtë rast, korrigjimi është shumë I gjerë dhe nuk duket këtë patur një konsultim me opozitën jashtë parlamentare që ka qenë bashkëkaontore në fillim të reformës drejtësie. Duhet parë edhe qasja e PD-s dhe LSI-s në këtë aspekt, por vullneti I Partisë Socialiste, nga komunikime që ne kemi pasur deri tani, është që ta miratojë me këta deputet ndryshimet në reformën në drejtësi. Janë ndryshime që vinë për të mirë të funksionimit të institucioneve të reja të drejtësisë, sesiona në gjykimin tënd të paktën që e ke ndjekur nga afër të gjithë këtë, apo janë ndryshime që lidhen edhe me zgjedhjet në Pragë? Pra si ndikojnë? Ka diçka që ndikon? Nga një vështrim që ju kam bërë relacionet dhe projekt ligje se plato janë voluminoze, nuk duket se preket shumë thelbi I reformës në drejtësi, thelbi vazhdon të qëndroj, por korrigjimet vinë si pasoj e problemeve që janë hasur në mënyrë të vazhdueshme gjatë funksionimit I institucionit të reja të drejtësis. Është fakt që gjykata e lartë ka filluar të përpunoj dosje, por prap nuk e ka arritur ritmin që të vërë për para pjesë më të madhe të qështjeve, ndërkohë që është po ashtu fakt, se ne shpesher kemi bërë lajmë të si spak është investuar për të hetuar një polici që ka marrë 5 apo 20 mijë lekë të vjetra korrupsion dhe nuk ka pasur kohë të merret me çështje të tjera siç kanë qenë për shembull dosjet e OFL-s që kanë qenë me më shumë pritshmëri të larta publike. Nga këndvështrimi deri tani ishim I dokumentacionit rezulton që të mos preket thelbi reformës në drejtësi, megjithatë duhet parë edhe shqyrtimi në komisione dhe diskutimet edhe konsultimi publik që do të bëhet dhe duhet parë se çfarë lexon Partia Demokratike që është jashtë saj, pasi ajo mund të shohë qëllime të tjera që mbas se nuk janë të dukshme në ato presje apo thonjza që fshihen në amendamentet ligjore. Sa I takon votimit të këtyre amendamenteve, besoj kërkohet votë thjesht apo jo? Nuk ka nevojë për votë të cilësuar apo në një përqindje të caktuar, pavarësisht se janë pjesë e një reforme shumë të rëndësishme.
Jo, kërkohen 84 vota për shumicën prej tyre, pasi një ligje për shumicë të cilësuar, me gjithë këtë në kushtet kur jemi ky parlament dhe Partia Socialiste me këto opozitë parlamentare nuk ka vështirësi në numra. Gjithsesi, këto çështje beso që ka nevojë për një konsensus më të gjerë dhe të gjithë pranuar, por garancia e socialistëve kur ne i pyetëm sot se si do ta dilin të votonin një gjë pa konsultuar me PD-n dhe LSI-n, thanë se garancia e opozitës jashtë parlamentare apo garancia e opinionit publik dhe qytetarëve shqiptar janë partnerë ndërkombëtar, të cilët sipas socialistëve kanë dhënë konsensus për çdo ndryshim ligjor të depozituar sot në kuvend. Esiona, dhe me qënë se je për para parlamentit, çfarë pritet sot në seancë? Në fakt për shkak të mungesës e kryeministrit Rama dhe një pjesë të rëndësishme të deputetëve për shkak se janë në Bruksel në Komitetin e Stabilizimit Asocimit, nuk parashikohet të ketë ndonjë rend dite shumë impenjativ, përsa ko do të ketë vetëm disa ndryshime buxhetore që kanë të bëjnë me financimin në zgjedhje të KQZ-s për teknologjinë, pra kanë ndryshime në buxhet që japin një fond shtesë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të financuar votimin dhe numërimin elektronik, por edhe identifikimin biometrik të votuesve, dhe në këtë aspekt nuk ka ndonjë çështje tjetër me interes të lartë publik. Faleminderit Esiona. Të falenderoj atëherë edhe për këtë raportim. Ishte Esiona Ekonomi në klidhje të drejtë për drejtë nga Parlamenti i Shqipërisë. Janë të paktën 8 amendamente që depoziton Partia Socialiste për ndryshime në ligjet që i takojnë reformës në drejtësi.